Unë nuk jam mendimet e mia. Unë nuk jam ndjenjat e mia. Unë nuk jam trupi im fizik apo eksperiencat e jetës. Por jam vëzhguesi e të gjithë këtyre gjërave. Dhe sjedh të jem një me këtë vëzhgues brenda vetes. Unë nuk jam mendimet e mia. Unë nuk jam ndjenjat e mia. Por unë jam vëzhguesi brenda vetes. Dhe sjedh të përjetoj këtë vëzhgues në këto momente. Për te i fjalëve.